Hetimet për vrasjen e Egli Pashollarit kanë marrë një zhvillim të ri pasi bashkëshortja e autorit të dyshuar Gazment Buçpapaj ka ndryshuar dëshminë e saj përpara hetuesve. Sipas burimeve nga grupi hetimor, ajo ka deklaruar se konflikti mes palëve nisi për shkak të një situate të çastit në rrugë. Në deklarimin e fundit, gruaja e autorit të dyshuar ka pohuar se mes tyre dhe viktimës pati një përplasje verbale dhe u shpreh se nuk më ngacmoi. Sherrri nisi pasi na kishte zënë rrugën. Ajo ka shtuar se sherrri nisi për këtë arsye dhe më pas situata degradoi në përdorimin e thikës. Pashollari na ofendoi pasi burri i Raboris që të hapte rrugë, ka dëshmuar ajo. Ky version ndryshon nga dëshmitë e mëparshme të dhëna në fazën fillestare të hetimit. Megjithatë, autoritetet nuk kanë bërë ende publike detaje mbi mospërputhjet konkrete mes deklarimeve. Prokuroria verifikon deklarimet e reja, duke i krahasuar me provat e mbledhura në vendngjarje, dëshmitë e tjera dhe materialet filmike nëse ka të tilla. Burime pranë hetimit bëjnë me dije se ndryshimi i dëshmisë pritet të vlerësohet në kuadër të dinamikës së ngjarjes dhe përgjegjësisë penale. Deri në këtë fazë autoritetet nuk kanë konfirmuar nëse kemi të bëjmë me një konflikt të çastit apo me një përplasje të mëparshme mes palëve. Më herët bashkëshortja e autorit të dyshuar deklaroi se punon si shitëse në një market pranë vendit të ngjarjes dhe se i ka treguar Buçpapajt për shqetësime dhe ngacmime të vazhdueshme nga viktima.